Do të vijmë të flasim për protestën e studentëve. Me mua janë bashkuar dy studentë të Fakultetit Juridik, Desara Buci, mirë se erdhe, dhe Vilson Kulemani, mirë se erdhët. Ju keni qenë në grupin e studentëve ditën e sotme që ka krijuar tensione, mund të themi, apo janë përplasur edhe me policinë. Për këtë do të flasim, por fillimisht do t'i referojmë një lajmi të fundit, i cili vjen nga rektorati ka marrë disa vendime në përputhje me kërkesat apo me artikulimin e 4 kërkesave të 2 ditëve më parë të studentëve. Do t'ju bëjmë thirrje studentëve të Universitetit të Tiranës t'i rikthehen procesit mësimor duke garantuar të drejtën e studentëve për zhvillimin normal të këtij procesi. 2. Të marrë masa që të garantohet plotësimi i programit mësimor për vitin akademik 2018-2019 nëpërmjet zvendësimit të orëve mësimore të parealizuara për shkak të protestës, duke përshtatur strukturën akademike të vitit 2018-2019. Të marrë masa të urdhërojë të gjithë strukturat e Universitetit të Tiranës për shtyrje të afatit të pagesës së tarifave dhe shtyrjen e procedurave të marrjes së dokumentacionit për përfitim burse dhe të studentëve të kategorive të veçanta, thuhet në shkresën që mban firmën e rektorit Mynir Koni. Pika 4. Të marrë masa për ngritjen e grupit të punës me përfaqësi nga secila njësi kryesore dhe të ftoj studentët jenë pjesë në përgatitjen dhe realizimin e një plani veprimi në shërbim të përmirësimit të veprimtarisë së Universitetit të Tiranës për kërkimin shkencor, administrimin dhe transparencën e të gjithë aktivitetit të institucionit. Ne do të tentojmë edhe një lidhje me rektorin Mynir Koni, regjia më njofton kur ta kemi gati dhe vjojmë me studentët që kemi në studio të dytë Fakultetit Juridik. Aja është përgjigjur? I Politeknikut. Vajza është e juridikut, ju i Politeknikut, shumë mirë. Janë përgjigjur kërkesave, është përgjigjur rektori kërkesave tuaja, apo letrës artikuluar disa ditë më parë teksa Fakulteti Juridik sot ka shtuar edhe një kërkesë tjetër duke çuar në 10 numrin e çështjeve. Fakulteti Juridik që studentët? Po. Kjo i përket më është një kërkesë i përket gjithë studentëve, pasi kemi parë. Përpara jush kisha 2 studentë ekonomikut, thanë ne nuk jemi dakord me këtë kërkesë, nuk jemi në dieni për letrën dhe kërkesën e zotit për rektorin, për administratorin. Disa minuta para se të vinim këtu, ne ishim tek Universiteti Juridik, dhe gjatë kohës që ishim ne po bënim mbledhje me Cilit fakultete ishin? Ka qenë Fakulteti i Shkencave të Natyrës, Universiteti Politeknik, disa fakultete të saj, siç ishte Fakulteti i Teknologjisë Informacionit, Fakulteti i Inxhinierisë, Ndërtimit dhe Fakulteti i Arkitekturës. Dhe në mbledhje është diskutuar se çfarë do të bëhet dhe jemi vënë në dieni për kërkesën e administratorit, i cili i ka kërkuar policisë së shtetit të ndërhyjë duke na quajtur neve zaptues të universitetit. Administratori, jo vetëm policisë së shtetit, i ka kërkuar policisë private që ndërhyjë me forcë, siç ka ndodhur mbrëm. Personalisht nuk kam pasur mundësi që të jem gjithë natën, por kolegët e mi që ishin aty e kanë përjetuar këtë pjesën e hyrjes me dhunë tek fakulteti. Në orën 1:30 natës. Keni qenë e pranishme në momentin që ka ardhur policia në këtë fakultet, apo ka pas të tjerë student? Nuk ka ardhur policia, ka qenë një tentative policave privat, Eurogjicit, të cilët kanë tentuar pabesisht në orën 1:30 të natës të heqin barikadën e... Ata kanë marrë urdhër, ata besoj i zbatojnë urdhrat që marrin, janë të kontraktuar për të garantuar sigurinë e godinës. Në orën 1:30 të natës janë... Kur ne ishim që në orën 7 të mëngjesit aty gjatë gjithë ditës, ato pikërisht vendosën. Dhe ne i kërkojmë të distancojnë nga këta akte të turpshme. Ne kemi zaptuar atë fakultet dhe atë universitet që në orët e para, domethënë që në orën 7 të mëngjesit, ndërkohë që ata ndërhyjnë në orën 1:30 natës. Kishte proces mësimor gjatë atij orari. Çfarë ka ndodhur tek fakulteti, tek Politekniku? Kanë qëndruar studentët gjatë natës edhe aty të ngujuar apo jo? Jo. Domethënë është diskutuar nga fakultetet të ndryshme se çfarë quajmë ne për shkallëzim të situatës, sepse siç e dini, ne nuk kemi një kryesi e cila do vendosi për ne, por vendosim vetë në mbledhje në grup, i hedhim në votime, fiton shumica dhe më pas bëjmë agjendën e ditës pasardhëse. Është vendosur që juridiku dhe ekonomiku të ngujon brenda universiteteve të tyre. Ndërkohë që Universiteti Politeknik bashkë me fakultetet e tij, domethënë është diskutuar dhe madje kanë bërë dhe një mbledhje të përbashkët bashkë me dekanin, i cili... Do të flasim për këtë mbledhje, por ju keni kërkuar edhe dorëheqjen e Skerdidafës, që është shkarkimi në fakt, më saktë. Skerdidafa që është administratori i rektoratit. Cilat janë shkaqet që çuan një kërkesë të 10 të studentëve? Duke parë dhunën që ushtrua që dje nga policia private, por që ka pasur prani edhe, jo vetëm policia e shtetit,
Falin, jo vetëm privati, por edhe shteti ka ndërhyrë me dhunë, edhe duke parë dhe orarin që ato zgjodhen në orën 1 të natës, ishte një nga arsyet më kryesore sepse çuan në kërkesën e 10 tonën, që ishte shkarkimi i administratorit Skerdi Dafa. Sepse ne jemi student. Ne që nga dita e parë që kemi nisur Urdhri për ndërhyrjen e policisë mban firmën e Skerdi Dafës? Po. Prandaj çojnë në kërkesën e shkarkimit të Skerdi Dafës. Jemi student që në ditën e parë që kemi protestuar, kemi qenë paqësor dhe kjo është vërtetuar më së miri nga ne. Gjithashtu ne nuk duam dhunë dhe ne nuk kemi krijuar fare dhunë në ambientet e shkollës dhe kjo ka qenë një nga arsyet sepse ne kemi çuar në shkarkimin e Skerdi Dafës, në kërkesën për shkarkimin. Qartë. Ndërkohë, Vilson, ju jeni një nga personat që sot keni tentuar të shkatroni, e keni shkatruar në fakt, derën e fakultetit juridik. Ju jeni nga Politekniku. Si funksionoi, pse shkuat aty? Mbrëm në orën 2 të natës, më marrin në telefon shokët e mi, të cilët ishin brenda dhe më thonë që kemi nevojë për ndihmë sepse na ka mësuar policia. Në momentin e parë mora vesh që është policia e shtetit, më pas më thanë që ishte policia private. Dhe duke qenë se ne kemi thënë që ditë e parë që studentët janë të bashkuar, ju bashkova dhe unë, në ditë të mira dhe të këqija do të jemi bashkë. Kjo shoqëri që është krijuar midis nesh është krijuar gjatë këtyre 37 ditëve që ne vazhdojmë të protestojmë. Dhe unë kam qenë aty dhe ju kemi bërë thirrje të gjithë fakulteteve që të vinin për ndihmë dhe të ngujoheshin brenda me ne. Në atë moment ka ardhur Fakulteti i Shkencave të Natyrës, kanë qenë prezente edhe Këshilla Studentor, kryetari i Këshillës Studentor, të cilët nuk janë lejuar të futen brenda. Bashkë me ta kanë qenë edhe studentë të Universitetit të Juridikut. Dhe nuk janë lejuar të futen brenda. Në atë moment, domethënë, ka filluar një shtyrje nga jashtë e derës dhe më pas unë e kam tërhequr nga brenda, sepse ishte rreziku që pasi të dilte dera nga shinat, mund t'ju binte studentave sipër dhe kam tërhequr nga brenda. Po. Kjo ishte domethënë shkatrimi i derës. Ndërsa përsa i përket Skerdi Dafës dhe kujdo Skerdi tjetër, administrator, rektor apo dekan, duhet të dinë që janë thjesht shërbëtorët tanë që marrin, që paguhen për të na shërbyer dhe jo për të na sjellë policinë aty. Si Skerdi, ashtu dhe të gjithë ata të tjerë të cilët do të tentojnë të bëjnë thirrje ndaj policisë së shtetit apo të shkelin mbi ne, do marrin atë që meritojnë. Ata janë thjesht ca plera që do përfundojnë në përkoshat e mbeturinave. Ky vendim ka ardhur pasi studentët kanë artikuluar për herë të parë kërkesën që duhet të rreshtoheshin dekanët, rektorët dhe administratorët me studentët ose kundër studentave. Ka qenë i pari zoti Dhori Kule, i cili në vendim zyrtar e ka shpallur bojkotin zyrtar. Domethënë në mbështetje të studentave të cilët nuk do të paguajnë tarifën e studimit, nuk do të penalizohen për shkak bojkoti dhe vendimet e tjera për zëvendësimin e orëve që janë humbur do të merren pasi të plotësojnë 9 pikat zyrtarisht të amenduara ashtu siç e kërkojmë ne nga zoti kryeminist. I bëj thirrje Sandër Leshit, general Lucit, i cili ishte një general shumë i nderuar para se të përzihen me politikën dhe si gjithë figurat e nderuara që përzihen me politikën të tërhiqet dhe të distancohet. Të mos zhytet në batakun e politikës dhe të zotit Edi Rama. Çfarë lidhje ka ministri i Brendshëm në këtë situatë? Mendoni se me urdhër të tij ka ndërhyrë policia, ndërkohë kërkoni shkarkimin e administratorit të rektoratit? Por sepse kërkesa e administratorit të rektoratit Skerdi Dafa ka shkuar në dorën e Sandër Leshit dhe është e sigurt që kjo gjë është bërë në bashkëpunim. Nëse nuk është përgjigje Sandër Lesha, atëherë kush është për policinë e shtetit, sepse unë atë njoh si ministër të Brendshëm, që është përgjegjës për policinë e shtetit dhe ka ndërhyrë policia e rendit. Ngujimi në fakultetet tuaja apo pengon mësimin ndoshta edhe për studentë që duan të vijojnë mësimin normalisht dhe nuk duan më të protestojnë? Jo, sepse duhet jemi të qartë gjithë që pjesa e bojkotit është protesta më e madhe që ne kemi dhe shumica e studentëve janë për bojkot, ama disa mund të kenë ngelur tek pjesa e pushimeve që ne kishim pushimet dimërore, kanë ngelur nga gjendjet atmosferike, nga bora, kanë ngelur në përrethje, madje ne kishim disa foto, nuk e di nëse i keni ju, që na kanë mbështetur nga vendet ku ato janë të bllokuar. Gjithsesi, dhe duhet kemi parasysh që edhe disa studentë janë dhe kërcënuar, kështu që janë gjitha gjërat që kanë ndikuar te kjo pjesë. Ama bojkoti do vazhdojë derisa 9 pikat ndjes do të
plotësojnë. Edhe 10 pikat. Në fakt, Po, 10 pikat. Jo, unë kisha artikuluar pikën e 10 ndryshe, por nuk e kam artikuluar në për studio, pika 10 do jetë ramaik, nëse zoti kryeministër vazhdon ta kthejë në luftë personale midis studentave dhe atij vet. Ne që në ditën e parë të protestës nuk kemi qenë kundër zotit Rama apo kryeministrit, por kemi kërkuar një dhe momentet e derës. Nuk kemi pasur një luftë personale dhe nuk kemi edhe sot e kësaj dite luftë personale me askënd. Nëse kemi luftë me institucionin dhe pozicionin që ata kanë. Është e qartë, në këto momente ndërkohë është ministri i Brendshëm Sandër Lesha në një aktivitet, është përurimi i komisariatit numër 6, ne do të vijmë me diskutime, nëse ai do të ketë një çështje për studentët dhe një deklaratë, ne do t'i rikthehemi ta ndjekim. Ndërkohë, çfarë problematikash kanë fakultetet të gjithë secilit prej jush që kanë çuar të dilni në këtë protestë që nga muaji dhjetor? Atëherë. Janë vetëm ato 9 pika apo shkon më tej? Pasi kryeministri ka thënë se 9 pikat tuaja do të udhëheqin një proces për riformimin e universitetit. Ka më shumë se kaq? Ka një problem. 9 pikat tona janë në kontradikt me ligjin e arsimit dhe zoti kryeministër nuk do që ligji i arsimit të rrezohet, sepse nëse miratojnë 9 pikat, janë disa pika thelbësore, si për shembull 50% që ne kërkojmë i përfaqësisë dhe do të bëhen zgjedhje të reja, do të rrezoj ligjin e arsimit të lartë. Dhe kjo është i gjithë ngërshi. Nuk është problemi që nuk miratojnë 9 pikat, por është një problem pak më i thellë. Ndërsa zoti kryeministër ka thënë që do i plotsojmë 9 pikat, do plotsoj dhe shumë më shumë, normalisht që këto 9 pika nuk paraqesin të gjitha problematikat që ka universiteti, ka shumë më shumë, mund të ketë dhe 90, jo 9 për 90, por janë thelbësore dhe janë ekzistenciale për momentin. Janë kërkesat më bazike që duhet ekzistonin, domethënë janë disa kërkesa që ne nuk duhet ishim fare duke protestuar për këto kërkesa, sepse janë më bazike. Nuk e di, domethënë ato student, ndoshta janë i përkasi një partie politike të caktuar që thonë që janë plotësuar, por ose zoti Rama që thotë janë plotësuar, por s'kemi parë gjë akoma. Pakti për universitetin e quan kryeministri një draft ku ka reflektuar kërkesat të tuaja. A mendoni se kanë gjetur zgjidhje dhe zë të gjitha çështjet që ju ngrini sipas afateve të qeverisë? Apo jeni kundër edhe paktit? Ndoshta ka pasur studentë të cilët u mashtruan nga ky pakt, por mashtrimi doli shumë shpejt. Në momentin që ai tha përgjysmim tarife, sepse shumica e studentëve dinë që një ndër kërkesat kryesore është përgjysmimi tarifës, siç e dini ju, kemi arsimin nga më të shtrenjtët dhe nivelin më të ulët arsimor. Dhe në momentin që ato u paraqitën në auditor apo në për fakultetet e tyre, pan një letër të ngjidhur në hollin e tyre, të cilët thonin që do të paguani tarifën e plotë, sepse VKM-t e zotit kryeministër që janë hedhur në datën 26 dhjetor, nuk janë hedhur akoma në fletorin zyrtare dhe nuk hyn në fuqi. Dhe po të shkosh në zyrat e financave të fakulteteve dhe këta kërkosh të pjesë, ato thonë që nes na ka ardhur gjë akoma, kështu që tarifa do të paguar e plotë. Pra, për të nisur sezonin e provimeve duhet bërë pagesa e plotë të tarifave pavarësisht deklaratave të qeverisë shqiptare. Por çfarë do të ndodhë më tej? Ju do të vijoni me bojkotin, me nguimin? Do ketë radikalizim, do ketë përshkallëzim. Jeni dakord të gjithë për këtë pasi shumica jemi po. Kemi pasur në këtë studio edhe studentë të tjerë, nuk janë për dhunë, nuk janë për të thyer, për të shkatruar. Dhunën po e krijojnë studentët apo po e krijon policia? Në rastin e ditës së sotme, ju shkatruat një derë së bashku me studentë të tjerë. Kush e shkaktoi këtë? Ishte studentët apo policia? Jo, ishte policia private e cila në orar zyrtar studimi mbyll derën me zinxhir. Ishin student juridiku të cilët donin të fusnin brenda dhe po ndaloi padrejtisht hyrja e tyre brenda. Janë studentët apo policët, po ju pyesun juve? Jeni të dy bashk. Në momentin që dikush të bën diçka të dhunshme, ajo kundërpërgjigja nuk quhet dhunë, ndërkohë që është shkaktuar nga dikush tjetër. Sot gjithashtu studentët e ekonomikut kanë larguar deputetin demokrat Luciano Buci. Thirrjet e studentëve janë jo politike ende. Çfarë të keqe ka që një deputet të kërkojë një letër zyrtare së bashku me imunitetin që i ofron kushtetuta të shmang përplasjet me policinë? Atëherë, çfarë do të thoja unë që në momentin që kemi filluar protestën, ne kemi qenë duke bërë politik, ama thirrjet tona kanë qenë jo parti. Dhe që në momentin që kemi thënë jo parti, kemi rënë dakord që nuk pranojmë asnjë përfaqësues nga asnjë klasë politike që të vijë aty. Dhe prandaj ka ndodhur kjo gjë. Në momentin që ka shkuar deputeti i PD-s, ato i kanë bërë thirrje që të largohen sepse nuk duan përfaqësim politik. Ama politik po bëjmë në vetvete, por jo parti politike, dhe jo përfaqësues nga partitë ndryshme politike.
Atëherë unë Luciano Boçin e shoh si një figurë që është i veshur me imunitet dhe është deputet i Partisë Demokratike në parlament. Nëse do ishte deputeti Luciano Boçi dhe të gjithë ata deputet të cilët janë në parlament dhe na përfaqëson neve pak burr, po them, ta kishte djegur mandatin dhe të vinte të rreshtojë me ne aty. Qëndrote ditën dhe natën, siç qëndruam ne, dhe do ta pranonim. Por nëse vjen dikush nga një parti politike, atëherë do ta largojmë. Unë di pozicionin e zotit Boçi, i cili është në Partinë Demokratike përgjigjës për arsimin dhe Partia Demokratike ka një reformë të saj apo një alternativë të saj për arsimin e lartë. Por Partia Demokratike në vitin 2015 kur është mirator ligji nuk mund të mjaftojë vetëm me 2 deklarata për shtyp që jemi kundër këtij ligji, por duhet ta çonte në gjykatën kushtetuese dhe do kishte mundësinë që ta rrezonte këtë ligj sapo ishte miratuar. Dhe jo sot që ka ndodhur kjo gjë. Jeni të zhgënjur nga gjitha forcat politike? Përsa i përket ligjit arsimit të lartë? Nga gjithë klasa politike e 28 viteve të fundit. Nuk pranojmë askënd i cili ka qenë i përlyer në politikë. Nuk jeni për largim të kësaj qeverie? Ju doni vetëm të plotësojnë kërkesat tuaja? Atëherë ne që në fillim kemi kërkuar që të plotësojnë kërkesat tona, ama nëse nuk janë të aftë të plotësojnë kërkesat, rruga dihet vetë pastaj. Nga kërkesa ekonomike do të kalojmë pas në kërkesa politike. Ndërsa unë jam pro rrëzimit të kësaj qeverie dhe pro rrëzimit të gjithë klasës politike. Si mund të ndodhë kjo? Një parti politike nga studentët? Nuk mund ta them unë diçka të tillë sepse nuk është menduar apo biseduar ndonjëherë. Jo, është e qartë, por ju mendoni se duhet rrëzuar klasa politike. Kush e zëvendëson? Në vitin 90 kur u bë lëvizja e parë studentore, studentët e dhjetorit fitoi kjo klasë politike sepse studentët nuk kishin vetë besimin e duhur. Dhe thonin që ta bëjnë këta që dinë, dhe jo ne. Sepse ne jemi thjesht student, mungonte normalisht informacioni, nuk është siç është sot. Apo ndodhe njëjta gjë sot? Në këtë moment nuk po ndodhe njëjta gjë, sepse studentët kanë vetbesim, janë më të informuar, janë më inteligjentë se ç'kanë qenë, por problemi është se mund të krijohet përçarje dhe në këtë moment nuk është momenti i dur për të folur për një partitë politike apo një lëvizje me më të gjerë. Mos pasja një grupi drejtues në këtë protestë është një pikë e fortë e protestës së studentëve? Është pikë me 2 presa. Që do të thotë? Që do të thotë ka anën e saj pozitive, ka dhe anën e saj negative. Në raport me qeverinë, ku është ana pozitive? Në raport me qeverinë, ana pozitive është që mungesa e kryesisë, qeveria nuk mund të shtypi apo ta kapi protestën si shta zoti kryeministër. Nuk mund korruptojë. Ndërsa nga ana tjetër e thikës, që është ana negative, është që për momentin studentët mund të duken pak të besueshëm sepse janë të çoroditur në atë që bëjnë, sepse nuk është një kryesi që vendos por janë vetë studentët që vendosin. Në komunikimet që keni edhe me studentët e qyteteve të tjera, pas ditës së diel, mendoni për një protestë masive përsëri në shesh apo do të vijojë bojkoti dhe ngujimi nëpër fakultete? Nuk mund të flasim çfarë do të ndodhi mbas ditës së diel, pasi këto që Nuk flasim çfarë do të ndodhi nesër. Ne flasim në periudha dhe në plana afat shkurtra, sikur kemi këto. Deri në ditën e diel kemi vendosur ngujimin. Mbas ditës së diel nuk dihet çfarë do të bëhet. Po për nesër çfarë do ndodh Vilson? Do të vazhdojmë të jemi të ngujuar, do kalojmë dhe natën tek Universiteti Juridikut. Shpresojmë që policia të distancohet dhe të mos tregojë aq e pabesa që të treguam mbrëm. Dhe gjatë kohës që ne ngujohemi, normalisht qëndrojmë të gjithë me një auditor dhe hedhim mendimet e ndryshme, hedhim në votim, fiton shumica dhe më pas japim deklaratat për të informuar studentët e tjerë. Për sa i përket studentës protestës mbarkombëtare që thatë ju pas ditës së diel, nuk mund ta themi me siguri sepse ju e dini që shtresa e studentëve janë një ndër shtresat më të varfra të Shqipërisë dhe ky sistemi ka varfruar ata. Dhe të kërkosh një studenti nga Shkodra apo nga Korça që të vi çdo ditë aty është pak e vështirë sepse nuk ka dhe anën ekonomike. Ne nuk kemi fondet e mjaftueshme që të bëjmë një protestë, për shembull të mbledhim të 140.000 studentët që janë në Shqipëri, të mbledhim në shesh. Por fakti që ata janë me ne dhe kanë bojkotuar njësoj si ne është numër pro dhe për momentin e shoh si një luftë numrash. Nëse ju mendoni që ka pasur studentë të cilët kanë filluar mësimin, ju garantoj unë që kam marrë dhe kamerat të televizionit tuaj apo dhe televizionit tjera dhe kam tentuar të fus brenda auditorëve për të
shfaqur auditorët bosh dhe për të gjerë në pa propagandën që zoti kryeministër bashkë me disa media të kapura prej tij po mundohen të bëjnë. Po urdhërin që ekzistoi brenda fakulteteve për të zhvilluar mësime studentët, qoftë edhe me një student, është një tradhti nga stafi akademik i fakulteteve shqiptare? Në fakt nuk është tradhti, por është kundra ligjit, sepse në bazë të ligjit një pedagog nuk mund të zhvillojë mësime më pak se sa gjysmën e studentëve, numrit përgjithshëm të studentëve. Prandaj nëse ne jemi 30 veta në një grup dhe ai të zhvillojë mësime një person, është kundra ligjit, kështu që nuk mund ta zhvillojë. Domethënë kjo për sa i përket kësaj, sigurisht që ka studentë të cilët do tentojnë të futen në auditore, janë kjo pjesa e studentëve që ndjekin vetëm këto televizionet që duhet i përmend këtu tek ju për t'ju bërë reklam dhe disinformojnë prej tyre, apo pjesë e studentëve që janë pjesë e freshit, të cilët mundohen të bëjnë zhurmusin, si dhe në mbledhjet që bëjmë ne, dhe na shtyn neve që të futem, domethënë hedhin mendimin që të futemi në auditor dhe të dorëzohemi. Jo, studentët nuk do të dorëzohen dhe do të vazhdojnë të qëndrojnë derisa 9 pikat të vinë të amenduara, ose kjo qeveri e 10-ta do jetë e pare që do të realizohet, por duhet jenë të amenduara, sepse ne e pam që një VKM 288 që në nxori neve në shesh, brenda pak orëve u shfuqizua dhe ne nuk mund të jemi në dorën e një psikopati, i cili si bie në mbrëmje nuk zgjohet në mëngjes. Dhe nuk na jep garancinë e dur, ashtu si nuk po na jep garancinë me anë të policisë dhe policisë private, nuk mund na japi dhe prote ne nuk do i rrim të ngrihemi çdo javë për pika, apo ne në këtë moment që jemi ngritur nuk do të ulemi më derisa mos plotësojnë këto pika. Ju tha ta keni pika të tjera, sigurisht që do kemi edhe pika të tjera, por për momentin do i mbajmë fort këto 10 pika. Sa diskutohet greva e urisë si një mënyrë për përshkallëzimin e kësaj proteste? E kanë marrë studentët parasysh edhe këtë çështje? Çdo alternativë e protestës është marrë parasysh. Ju e shihni se çfarë bëhet nëpër vendet e tjera europiane shumë të zhvilluara si Shqipëria, le të marrim rastin e Francës, e cila u doq Parisi për 5 cent. Ndërkohë që studentët kanë treguar qytetari, deri në këtë moment që po flasim nuk ka pasur akte dhune dhe pabesia e policisë tonë çon ata që të na provokojnë që ne të bëhemi të dhunshëm. Por nëse ne do bëhemi të dhunshëm, të garantoj që e gjithë Shqipëria do të jetë në shesh, sepse të prekësh studentët, shumë plagë të këtij populli janë prekur deri më sot, por plaga më e thellë është plaga e studentëve. E gjithë populli është me studentët dhe dihet që nëse preket një student, kalohet vija e kuqe, që është shumë e rrezikshme për qeverinë. Desara dhe Vilson, faleminderit për këtë bisedë në studio. Faleminderit juve. Ne do të shkojmë tani në publicitet, faleminderit për vëmendjen.